Tash jemi në Rashtishnal, në restoranin Panorama, që është një lokal shumë atraktiv dhe e bën shumë interesant vetë Panorama, cila paraqitet para neve. Dhe si thashë më përpara, edhe kjo mund të lidhet me gjenezën e vjetër të popullsisë të këtyre anëve edhe të shqiptarëve, është një panoramë mitike. Çka do të thotë mit? Mit do të thonë spjegimi i lashtisë një vendit nga aspekti fetar, që e feja e që nuk e një historia, kupton, tashti kur flasim për mitet. Dhe nisur nga fjala mit apo mithe, fjala është për një amanet të cilin ne e marrim, ose e kanë marrë parët tonë dhe atëve dije, për nga dhime kush jemi, erojmë në gjene tona, erojmë si njerës, si popull e tjera. Dhe të ashtë këtu jemi në lokalin Panoram dhe kemi një pamje të krejt anës e malit, të fushës anës e malit, kjo të asaj e cila është në anën e Shqipërisë, që ose pjesa tjetër këndaje cila është në komunin Ulqinit. Pra ana malit i vjen që kjetë një zonë etnologike, etnokulturore, pra me adete, me gjithë përbashta, që është ndarë në dy pjesë. Por nuk është ndarë kështë në aspektin e kulturës, në aspektin e traditës. Traditës janë të njajta dhe kemi arritur që të rrujmë kompaksin tonë si anë e malit, pa marë parasysh së fash, këtu kaloj një kofi i cini në ndarë neve të 6.000 vjetë. Pra jemi popull i kufinit, që jeton sa në lindi, sa në prindin. Ishtë, emri këtë shakë ishte Rashtish, që vjen nga Rashe, pra me Ra, që vjen. Kurse ishte një mbarese i Virishe, ashtu thuhet, po se të shojnë pamin një qemi të shasit, dhe të fushës e shasit, e cila njëhet si Bukmira. Qa ishtë interesant të shqipë për Bukmiren? Bukmir është një tokë shumë interesant dhe shumë pjellore dhe vetëm një saj ka thonë që është Bukmir. Si pas librave të shejt, thua që për të qenë një dhe një shejt, aj duhet të jetë e mikpritës. Të jesh mikpritës, duhet të jesh prodhimtar, prodhues. E prodhimi kryesor është misri apo gruri, pra që është buka e mirë. Është shumë interesant që në atë pjesë, ku i thojnë bukë mirë, nuk ka nevoj me rashi, sepse bëhet bereqeti, ushimi, edhe pa rashi. Kjo është ndërsen, edhe e bëna dënë të shetë. Pasaj, këmej, kërështi kemi qytetin që njëhet Vladimir, në fakt ajo është katër kohë, që vjen nga katër kodra, kurse aj malë të cilin e shiri në anën antej, kjo është Mali i Somës, i cili njëhet edhe si mali i Shëndjën Vladimirit. Por në fakt e ishtë mali i Somës, sepse nuk ka qenë në atë vëndë të Shëndjën Vladimirit. Pak në të vëndët më të rjetë të cilën thojnë, po interesant është për atë malë, që e shohin të shqinë e pamje, është që ai thuhet që ka 99 kroje për rreth. Dhe duke pasur 99 kroje për rreth, ai ka edhe ka kroje shumë. Për të rësirë i thonë edhe shumë, kroje shumë. Dishe interesante është aty mendoj nga të pravë dhe legendat të cilët do shte avlien që të ceket, është fakti që kemi ndëgjua gjithë për shprehen burri dhe. E për atë burri dhe që kemi ndëgjua ne, si pas një legendë që është mlehë këtu në sumë, ajo është një qenje kështo mitologjike e fuqishme, e cila ecën natën, pinë ujë dhe aty ku ecë ajo, ndrihet toka prej saj. Dhe ka shprehen burri dhe, por në esencë burri dhe aty shkon shumë, është qenje mitologjike shumë e vjetër, sepse vetë njeriu, si pas besimit fetar, është prej dhe. Popullë jonë, mënej edhe te atë besimit të që dhe kemi qenë nga dhe jemi vërë, dhe dhe të bëhemi. Pra, ne jemi burët edhe. Fjala burr dhe fjala dhe është fjalë shqipe që ka një ngarkesë psikologjike që na tregon se si jemi apo kush jemi. Kurse
legenda thot që ka i fisur një farë mbreti i cili edhe i ka vra të rej apo qishtin në qose në kanë ditë që ti, të i emrojnë të gjithë krojet e malit e sumës. Te legende kam edhe Rozio Shaku që ka punuar në këtë aspekt dhe ndoshta ja vlen të thuhet që Soma është mbi emër i fisnikëve shqiptar që gjenhet edhe në Urqin është një emër familje një familje fisnike e cila ka qene përhapur në të gjithë e liri dhe që ka sëndu me shqiptarët dhe imi të Soma është një odheqës i mathi këtyre anë që, ka, që pareqitet në antikitet pra këtu në këta anë në të rëndë për jemi është do gjithë dhe shqip interesant është në këte vija e rore që ose shkojmë vazhdojmë që të esim të poshtë nga di qeni shasit shkojmë deri të piramidët e Egjiptit pra restorani Panorama, atrakcioni shumë interesant është që gjimnet në një vijë ajrore me piramidët e Egjiptit. Piramidët e Egjiptit ose vendit të piramidët e Egjiptit popli jonë i thetë edhe Misir. Pra Misir që është fjallë Shqipe dhe ndiko prodohet Misri. Dhe ashtu si i thohet Misir në loginën e lumit njën ashtu i thohet edhe Bokmir në loginën e lumit Buna. Lumi Buna edhe Nili janë në një vij ajrore të asaj që i thojnë Meridian në sistemin e globit via imaginare që bashkojnë dy polet e planetit, veri ju, ta janë Meridianit. Pra ne jemi në një vij kohore bashkë me piramidët e Egjiptit. Dhe Meridiani fillestar të cilin neve në mësojnë që gjindet në Paris, Meridiani Grenovishit dhe në Londër, që i thojnë Meridiani Zero, pra ku fillon koha, ku fillon të matet koha, ku njeri ju vendos kalendarin e ti, e matë kohën, e din që ka një mision. Ai Meridian, neve në fshehet dhe kalon pikrisht në këte vend ku është Panorama. Pra ndaj ne edhe ndihemi mirë kër jemi në këtë vend, sepse shohim historinë tonë të rasës o njëzore e cila fillon pikrish nga këtë vend dhe shkon drejt e piramidat e Egjiptit dhe shkon më lart njitet nga Kraja e shkon në Beograd e përmi Beograd që të regon një ndarje të planetit të botës lindore të asa që se kam e parë të botës frenimore. Civilizimi lashtë njërzit e parë, pa dushim, që parakitën në këtë hapsirë. Edhe emi Rash, ishë një fjallë Shqipe, që ka koptimin Rash, pra Ra, që thojnë emri këtë qyteti, ardhi nga kroni që pa pak me parë nga gura, e rashtishe sepse duke kaluar të poshtë e lakë fushën edhe derë dhe thonë një qëtë shasit edhe nga të dy antë kemi vene që i thonë rashtishe, rasti, kodë rasti, prej fjallës rasti a në fakt, ju mund të ashtini këtu në aspektin vizuel që kroni që pa më pak më parë, gurën e rashinës ajo nuk derdhët, asesi nuk ka shansi të derdhët në liqenin e shasit se të derdhët në lumin puna lartë Mbi Panoram është një majë tjetër shumë atraktive, shumë e bukur dhe shumë e mirë dhe ka që ka një emër shumë shejt që i thojnë Shemria që përkthyer në gjuhën Shqipe tonë që ne njohim do të thotë Shen Maria Maria shejt pra atje në atë pozicion që në ka dukur edhe Maria shejt që shfaqet kohë maskove e një orësi në nëjë Krishtit dhe atje i thojnë Shen Maria Për brishë e mërisë i thonë shingëllia, që të thotë shingëllon, vend një vetimave. E ma poshtë atje pamë që i patë një emën tjetër e Shen Maria, Shen Gjergji, edhe për i këtu shi e Shen Gjergji, ose Shtodri, Shen Todri, që gjitha të jonë emra të një panorame të shajtë të anës e malit e cila është e vjetër
Shevet njerëzimi. Shikuar në hartat e vjetra, anomalet figuron si krajina. Pra, komplet, prej të liqeni Shkodrës, deri të gryk derdhe e lumin bull, i kanë thanë krajina. Kurse termi anomalet është përshkrus, që ka ledi ku pak ma orë. Me gjithë ajo që më shqetson mua është që pak investohet në reklamimin e këtyre vlerave, nga kjo material bazë të cilin e kemi ne në komunën e Ulqinit, këtu nëndë malit, dhe merë me mend që francezët e dina ata ma mirë se na, bashme me anglezët, që Maridiani Zerën nuk kalon në Paris, nuk ka filluar ati të matit koha, po ka filluar pikrisht në Shast, dhe ato nga Azjaja, kanë bërë shumë punë, e ne që jetojë vetë në Meridianin Zero, kur nisi jeta, ne i harrojmë fare këto vlera, këto gjevahire të traditës, të kulturës tonë kombëtare që i ruan vetë gjuha Shqipe, i ruan vetë folklori Shqipës, që edhe po të dojmë që të trathojmë vetëm, nuk në lenë vetë gjuha Shqipe. Kujtoj që Shasit, si qytet, paraprakisht, në adel, në hartat e vjetra, ata që kajnë së që e shikoj një hart të antiketetit me sërin kritik, në adel si vendit që quhej monumenti i kadmit dhe i harmonis. Apo, si thonë ata kadmi et harmonia monumentum. Për ata që nuk e kajnë të qartë, kadmi dhe harmonia janë prindit e parë të familjes europiane. Ndoshta dikuj edhe mund të mos i pëlqej, ose mund t'i duket ndonjë spekulim, por nana dhe baba i prindërve evropian kanë lindur pikërisht në këtë gjeografi që jemi duke parë ne. Dhe është interesant se në kujtim të kadmit dhe të harmonisë, ne kemi sot edhe do shprehje nëndë malit për të cilat do të flasim njëherë tjetër, kur të flasim pikërisht edhe me detajisht për qytetin e Shasit, që është qendra e botës së antikitetit. Pra jetojmë në një kryq të botës së veri jo, kultura e Vinçës, që e një botë antikitetit, terminologjia e shkencës që merrem me atë kulturë dhe lindje prendim koha ose pushteti Aleksandrit të Madh, i cili është rritur deri këtu, pikërisht deri në këtë vijë ajrore, e mbi këtë ka filluar bota perëndimore. Gjithnjë flasim për koncepte të cilat janë 5-6 mijë vjeçare. Dhe tash është shumë interesant çka ka ndodhur me shqiptarët, me neve këtu, të cilët nuk dinë të valorizojnë këto vlera, të cilat tregojnë janë të lidhura me gjenezën e vetë popullit ose njeriu të parë i cili ka zbrit si pas mësime e fetare fes pikrisht nga qjellit në tokë në këto hapsira. Pashti kë restoran është një pikë shumë interesante dhe atraktive sepse ka gjetë pozicionin më të mirë dhe është interesant edhe më shumë për vetë idejën të cilin e ka pas pronari ose që do themi themelusi i këti objekti, cili është shumë atraktiv dhe mund të jetë si një piknisje për një turizm, ekoturizm, ose një turizm i cili zhvillohet në fshat, sepse të të shërben dhe si atrakcion shumë i bukur dhe qëllim mirë i vetë qytetit të Ulqinit, sepse e përsëris, në qovë se Ulqin është destinacion turistik, ti nuk mund të lidhësh një person ose një familje që të gjithë ditën të rri në Ulqin, por mund të kaloj edhe në prapavijën e qytetit të Ulqinit, që do të ishin to pikat e rëndësishme turistike, si që është për shumë kë objekt, të cime ka ndërtuar me vetë iniciativë, prindi i prënari, në një kohë kur turismi nuk është edhe se ka qenë shumë i zhvilluar në këtë hapsirë para 34 viteve, por me një vendosmëri, ai ka arritur që të krijojë një objekt
shumë interesant dhe ideja ti është që të jetë edhe një piknisje, një qendër për të lidh banorët të cilët janë përcaktuar të jetojnë tu në objektin vetë lokalin Panorama duke ofruar ato ushimet vendase natyrore që janë prodhime që lidhen me këtë zonë. Dhe për atë pjesë ka zhvilluar edhe një pjesë të lokalit i cili është por si atrakcion që do ta demonstroj vetë pronari, do të tregoj se si e parashej të armën e këtij objekti turistik. Do shta me atraktivin e anë në majhë, po do shta në mësit. Mirë se keni ardhë, faleminderit për vizitën që jeni duke bërë të restorantit i jonë. Gjimë si e thave të dhe parafolësi, jeni në anën e malit, në pjesën e lartë të malit, dhe thot një pjesë ku si e dhe emrin e Panoramës, dhe thot ku shifet të tërë anë e malit, me plajin e malë dhe me pjesën e shifjes. Ne, fillimisht, kemi filluar si biznes i vogël, duke u bazuar te paret tanë, por tani e kemi vazhduar dhe vullneti jonë është që të jetë edhe ma tepër, edhe ma shumë, edhe ma tej të shkojmë me zhvillimin e ti turizmin në pjesën rurale të këti qytetjes, të këti katundi ku ne jetojmë. E vërteta e restoranti tonë është që nuk kemi zhvenyër, dhe të 42 vite punojmë, dhe të si restorant, dhe kemi nisë të punojmë me ushqimet nacionale ose ushqimet të cilët janë zonës tonë, duke pasur një si thonë, specifik të veçantë për përgatitjen dhe shërbimin e tyre, për prezantimin e tyre si ushqime. Do të thënë te restoranti jonë përgatisim krapin ose princin Riqeni që e thrasim te restoranti jonë, ose mishqingjit e mishelli, do të thënë mish të shëndetshëm të zonës tonë. Atëherën tu kemi duke pjekur në saç pak mishqingji që i kemi për disa klienta sante, do të thënë faza duke u maruar dhe faza përfundimtare e cila pak a shumë ka marrë skuqe, një skuqe të jashtëzakonshme. Do të thotë faza e parë është ngadalë ngadalë, nëse faza e mbrëm është duke marrur një skuqe. Kështu që përndryshe e ka pak mu, por pa mu s'ka kushtja. Tanë në gjithë në pjesën, ambienti tjetër të lokalit, do të thotë është kantina. Ideja ka qenë që të lidhim lokalin me një kantinë të vogël, ku të kantina qëllimi është që të bëjmë prezentimin e zonës, do të thotë ideja ime ka qenë që të bëjmë lidhjen e dy komunave tona, do të thotë komunës së Tivarit dhe komunës së Ulqinit, me prodhimet dhe me njerëz të cilët prodhojnë ushqime, do të thotë ushqime të bujqësisë. Si ide ka qenë që ne të klasifikojmë të kjo kantinë mjaltë, vojullinit, langshege, verat e ndryshme dhe rakijat e ndryshme. Tu kemi bën disa kontrata me disa njerëz, të cilët në përgjithësi pozitiv dhe shumë interesante është sepse tek kjo ambient kemi mundësinë e degustimit dhe mundësinë e blerjes, do të thotë klienti ka mundësinë e blerjes duke blerë me të njëjtat çmime sikurse të prodhuesi. Do të duke pasur parasysh që ne si restorant i vogël vendosim që të punojmë në 1% të kantina, në 1% të prodhimit, duke pasur qëllimin që mos ta dëmtojmë prodhuesin. Do të thotë, nëse shesim 100 shishe, kemi 10 shishe dhe, nëse shesim 100 shishe mjalt, kemi 10 shishe mjalt dhe tegla mjalt me kosto zero. Do të ideja ka qenë që të bëjmë prezentimin e zonës duke e napur një efekt apo një frym të rej, të brendit të ri të gjithë njerëzve të cilit o vinë nga Evropa apo nga krejtë globi që të na vizitojnë. Jo shumë larkë prej nesh është liçeni i Shkodrës, është pjesa e bukur mbi liçenin e Shkodrës, atëherë çdo ditë kemi prej disa nacionalitete ose kulturave vizitor të cilët vizitojnë pjesën tonë të restorantit edhe pjesën edhe bukurit mbi liçenin e Shkodrës. Qëllimi është që njerëz të cilët kanë dëshirë mund të klasifikojnë, mund të bijnë prodhimet e tyre, do të thotë duke bërë një kontratë me 10% deri në 100 shishet e para, mandej prej 100 shishet e para shkojmë me një kontratë prej 15 deri në 20% në prodhim. Kështu që unë mendoj që oferta është mjaft e mirë sepse prodhimi i tyre do të jetë në
minimum 18 orë në shitje, do të pa asnjë farë kostos, pa asnjë farë shpenzimi, dhe firjet të gjithë prodhuesit bujqësor të klasifikojnë që janë të interesuar të kantina jonë. Faleminderit që keni bërë vizitën, që keni dhënë kohën tek kantina jonë dhe të restoranti jonë.